Senatori amerikan i cili vizitoi së fundmi Prishtinën dhe Beogradin së bashku me senatorin tjetër Ron Johnson beson se presidenti serb Aleksandar Vučić është i gatshëm të bëjë marrëveshje me Kosovën dhe ta njohë pavarësinë e saj, por aktualisht është i zemëruar për taksën. Ne të dy i bëm thirrje që të kthehet në tryezën e bisedimeve sa më parë që të jetë mundur, ndërsa ai na thotë se do të jetë i gatshëm të bisedojë në momentin që do hiqet taksa. Senatori theksoi se udhëheqësit e Kosovës ankohen që kanë një keqkuptim mes SBA-s dhe Europës dhe kjo ndikon në sigurinë e tyre. Ata na thonë se përfaqësues të Washingtonit dhe Bruxellit po mbërrin këto kohë në Prishtinë dhe po u japin këshilla të ndryshme lidhur me ndërprerjen e bllokadës mbi mallrat serbe, duke bërë që praktikisht të mos e dinë se këtë të dëgjojnë. Këto janë gabime të politikës së jashtme problematike të Trumpit, tha senatori demokrat. Dhe senatori republikan Ron Johnson ishin dy javë më parë në kryeqytetin kosovar dhe atë serb. Gjatë ndalesës në Kosovë, të dyja ata deklaruan se Prishtina dhe Beogradi duhet të bëjnë sakrificë që të arrijnë një marrëveshje.